Assalamualaikum. Assalamualaikum everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur nxënës. Vim edhe sot me orën e mësimit të Kuranit Kerim. Jemi në radio televizion online drita e Kuranit për të sjellë përgjegjësinë tuaj, pra pikërisht si të mësojmë të lexojmë Kuranin Kerim. E nisim me edhe sot duke falendëruar Zotin e Madhëruar që na mundsoi të jemi drejt për drejt me ju. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Uroj dhe shpresoj shumë që deri tashmë ti keni mësuar mirë shkronjën që kemi marrë së bashku nga Elifi deri tek shkronja Fat për të mësuar dhe për të marrë shkronjat e reja. Por si fillim më lejo të tregoj një sekret të vogël që shihni gjithmonë në fillim të tabelës të shkruar Bismillahirrahmanirrahim. Përse ne e nisim me Bismillahirrahmanirrahim? Është ai sekreti të cilën profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ka thënë, çdo punë që fillon pa bismillah është e paplotë. Edhe nisja jonë leximit të Kuranit Kerim nuk mund të ishte ndryshe veçse me Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Do të bëj një përmbledhje të shkurtër, jo të gjithë alfabetit tashmë, pasi kemi përsëritur në orët e kaluara, vetëm të shkronjave që bëm herën e kaluar, do ta bëjmë me lidhje për kuptuar se si ato lidhen dhe si ndahen. Pra, nëse jeni të vëmendshëm, ne kemi dhënë edhe disa modele herën e kaluar, por për ta parë edhe një herë, kemi shkronjën bot, bot. Për shembull e marrim Be, be dhe në mes të fjallës dhe qëfar marim? Sin, sin në fund të fjallës. Baras me bod dhe sin. E lidhë fjallën, se bashkë për kuptuar se si e lidhë fjallën? Bod, be, sin, ne e bërë shumë shkronja tashmë, sepse ne kemi kaluar 3 orë së bashku. Deri më tani, dhe janë bërë 15 shkronja. Asa për kur dhe fjata ta shkron, se ke pa një darmi shkronjash, tjetër për shambull, ha, qëfa marim tjetër, ro, be, shkronja që nuk lidhe, kemi thënë përdojnë në shkronja të eke në fund të fjallës, dhe format fjalla, ha, ro, B. E keni qartë? Qëtë për kujtuar? Morën tjetër? Shin. Shin ishte me sa pika? Me 3 pika lartë. Shin. Qëfar marën tjetër? Marën të. Të në mes të fjallës me 2 pika. Nuk e se kam në një kuptim të domosdosh në fjallë që unë përdorë, të është i përdorë vëtë për të kuptuar një lidhje në shkronjave. Marim e lif, e marim dhe lifin. Së shumë të ta në përfundojnë fjallën në shkronjë në lif në të rast, kemi qin, te, e lif bashkë me hamzen, përdorë një shkronjë në fund të fjallës, marim shkronjën, he, kemi thënë kur nuk lidhën, përdojnë në shkronja të plota, kur vazhdojnë shkronjat në fillim të fjallës. Në rastin tonë e mbyllën fjallën këtu, dhe të shkronjë qin, qëfar tjetër, te, elif dhe, he, vendosim pikat, pra që të mund shkruajmë shkronjat, me pas vendosim pikat ose shenjat që ka nevoj shkronja. E qartë të rektu, pra, kemi marrë herën tjetër, morëm shkronjat, nga shkronja Z, Sin, Qin, Sot dhe Bod. Vazhdojmë me shkronjat e reja për ditën e sotme. Si gjithmonë unë ju kërkoj që të keni një laps apo një stil laps dhe një fletore për shkruar së bashku, kur unë shpjegoj në tabelë që dhe të mësoni mënyrën e lëvizjes së dorës, por edhe formën e shkronjave. Është më thjesht të bashkëpunojmë së bashku. Pra, llogaritni se kur jeni në klasë bashkë me mua dhe ecim së bashku duke shpjeguar hap pas hapi mënyrën e shkruarit e të shqiptuarit të shkronjave dhe të lidhjeve të tyre në fjalë. Jeni gati? Kthehemi tek tabela. Vazhdojmë. Eja së bashku me mua. Dhe të parim shkronja në re për sot. Fillon njësoj se shkronja bot dhe shkronja sot. Në fillim.
formën e kemi mësuar tash, ne kemi shumë të lirë. Kjo nuk vjen me bish poshtë, si që kanë ardhur të format e shkollësin, po vjen me një elis tash me. Në këtë pozicion. Dojë bashkohen, kjesë pjesë që në të kjo formë shqiptohet, po... Edhe në këtë rast, kur shqiptojmë shkronjën to, goja është rëmbullakë, sepse ne nuk kemi to, dhe kjo nuk është e barabartë me të në shqipë, dhe në pjesë dhe shkronjën e trasha nuk e harrojmë, jo të forta, të trasha që ne kemi thënë o vendosim yje, o vendosim lule, por të kuptuar që kjo shkronjë nuk është njësoj si shkronja shqipë, sepse ne kemi thënë te, pra fillim të daqë në dyshe dyshe, por vetëm nga shqiptimi, e butë, te, e trash, po, e këto një ndryshimi. Shkojmë të shkronja to në fillim të fjallës, qëfar do shkronja to? Te bishti për të esur, nuk hiqet elithi, po ja që e unë elithi, nuk është elithi, po bishti shkronja to, por për ta pasur në të le, pra, edhe shqiptojmë edhe elithi, ja, të esim të bishtin, dhe shkojmë shkronja. Te ka bishti shtesë parë. Në regu, e kuptuat që shkojnë e fëmën të fjallës, vazhdojmë në mes. Në mes kemi thënë, gjithmonë bishtë atë para, kjo është shumë e domosdoshme, për arsye sepse nuk dim të alidhim shkojnë nëse nuk i vendosim të bishtë atë shtesë. Vendosim të përsojnë dhe shkojnë e shtotë. Dhe kjo është to në mes të fjallës. Vim me shkojnë to në fund të fjallës, bishtin lidhës, kemi thënë si në fillim, vinë shkronjat kërë në fund të fjallës, të ishtë pak mbyllje. Edhe kjo në shkronja to në fund të fjallës. Qëpar ta? Shkronja to bën pjesë të shkronjat e trasha. Pra shqiptohet rumbullakose doja. Po, nuk themi te të heqje. Po, e qartë? Karëm të shkronja e dytë për sot? E njëjtë. Nuk të amdanë shkronjat e barabarta në të shkruar, dyshe, dyshe, treshe, treshe, pika i dalon. Ka të njëjtë në formë dhe shkronjat që vjen tani. Ti është pika, dhe për hatër të kësaj piki që të vendosim te koka e shkronjës, nga to të formohet, vo, vo e trash, ju dhell, vo, shumë e trash. Nuk është e barabartë në fjalën shqipe. Nëse kemi vo, e kemi dhe të letë fare, dhe vendosim edhe kësaj, ty, dhe për vjetë se shkojnë atë e trasha, rrumbullakosje, vo, kujdes me shkojnë në bot, e në shumë afër njëra me tjetërën, nuk jenë njësoj, e theksoj edhe njëherë, gjumha drejt buzëve të shkronja bod, ë? Bod. E kuptoni ndryshimin e shqiptim? Bo. Kur kemi shkronja del ose shkronja del, ë? Del. Del. Dhe shumë të leta. Në rastin tu keni bo. Besoj e kuptuat ndryshimin e shkronjas. Vot, vot, dhel, dhel. Kalëm të shkronja në fëllim të fjallës, qëfar thamë ne? Njësojnë, nuk ndryshojnë, qëfar e dalon të dy shkronja? Vetëm, pika, ecim një ligati. Vazhdojmë së bashku. Besoj ata të cilët punojnë shumë në shtëpi, tash me ecim para neve, do shkja sa të mund ka të njëtë atë forma, ju nëzitohni, shkruani dhe keni gati, vetëm thjesht shqitojnë së bashku. Këtë me shkë një dha në mes të fjallës. Nuk harojmë dy krat lidhje, shumë rëndësishme me si lidhë fjallës, për shkronjën. Ecim dhe në fund të fjallës. Pse temi në mes dhe në fund të fjallës, apo tek dhe fillim të fjallës? Sepse, kur të fillon të lexojmë Kur'anin, ne do të kemi ato fjale që ndajmë nga njëra tjetra. Nëse nuk e dim pozicionin e këtyre shkronjave që ne shkruajmë, nuk mund të ndajmë fjale. Si rasti i fjale se kemi këtu për shembull, bismi.
është një fjalë më vete, Allah, është një fjalë më vete, Ar-Rahman, është një fjalë më vete, Ar-Rahim, është një fjalë më vete. Pra, pozicionet e shkronjave, jo, kam përdorur në të shkronjën e fjalës Bismillah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, se cila fjalë vjen e mbyllur, nuk ka bish të reqje, e mbyllur, e mbyllur, e mbyllur. Do i zbulojnë në njën tjetër që ashtonja është janë këto, por thesh për kuptuar pra pse është rëndësishme pozicioni i çdo shkronje në vendin e vet. Është rëndësishme për mbylljen e fjalëve për kuptuar kur ta ndajmë në përshëmu, dhe me bismi, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kalojnë të këshkronja e tretë për sot. Morët shkronjën to, shkronjën vo. Shkronja që vjen tani ndryshon totalisht nga të shkruarit e shkronjave që kemi marrë deri në më tani. A mund të ngjaj pak të shkronja hamze, pak të shkronja hamze, por vjen në një formë tjetër. Ajo shkronja ai është një shkronjë e tërhequr, është e fortë, nuk është e trashë, nuk është e lehtë. Është shkronjë e fortë, pra e tërhequr. Shkronjë, si më thënë, pjesa e nofës me gjumën, shkronjë një pozicion një krahë. Ai nuk themi ajn me gjumë për para, jo. Ajn mund të reqë jo. Përse shumë të vështira, nuk të shumë nëse të reqëm pjesën e në fullos, pra ajn të reqë, ajn. Dhe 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 shqitim i shkronjës. Shkronja ajn ka të loj forme, ka për të mbi gizën e fletores, pra si që kemi dhe thash afërsisht si hamze, kena pjesë e hamzes ose pjesa e darit mrapsh, të ka një pjesë të shkronjës gjim, he, ose ha, në këtë pozicion. Ose ata që janë të shkatët në gjumë, në tonë, zisha për një tresh mrapsh në shqip. Nuk është tresh mrapsh në shkronja. Shkot A, J, N. Se s'kemi ta shkronjë, nuk ka zanore, por nuk është e barabart me A. Nuk është. Sepse kjo shkronjë e fortë, dhe që farti me thërën, për shkronjat e fortë do përdorim një pikë, sepse për trashë kemi përdorur lule ose yje. Të leta të kemi në bazë, sepse janë njësoj dhe s'ka nevojë për shenja, ndërsa për shkronjat ajm në rastin ton do përdorim një pikë, si kemi përdorur edhe për shkronjën, por kemi pasur shkronjën ha, ja ku e kemi përdorur këtë pikë, apo e kujtohet? Besoj kujtohet. Te dy shkronjat e forta, vetëm ha dhe shkronja ajn, ajn tërheqje, pra ajn në këtë pozicion, ajn e qartë. Qëfar di me thonë bishtat? Qëfar? Kur janë në fillim dhe në mes, nuk vinë. Vjen shkronja drejt, dhe shkronja ajn në merë këtë loj formën e fillim të fjallës. Opa. E qartë? Kalojmë në mes të fjallës. Si do t'a bëjmë shkronjën ajnë në mes të fjallës? Shkronja ajnë ndryshon totalisht tashmë në mes të fjallës, nuk është asë si tejt, asë si finim. Ajo vjen në këtë loj pozicioni. Pra, do t'a kapim të tërheqje të vogën, do t'a mrim pak pjerët, një kra të majtë, do t'rejqim një vit drejtë, do t'a bashkëme në si të rëkëndëshë, pasë do përpush bishtin. Pa, e kuptuat, ne s'do përdojnë tërkën që kur të shkruajmë, kjo e fish për të mësuar. E kjo e shkronja, ma faljo me bisht poshtë, zemi në mes, pra formën e fundit dhe të kishim drejt. E kuptuat, ne do të përdojnë dhe të shkruar të përdiqëm, pra e fare në të pozicion. O, pa, e kemi të i gjërosur, nuk e disë nëse kamra mund të afiksoj, njësë që kam shkruar pak të vongër, dhe sot po, pra, që në mërë shkruar njërë në mes të fjandës? Në fund ka të pozicion të rritë nga të bishin që në e bëra pak me parë, ja, o, pa, dhe ne pëshu të shkruar, më dhe shkruar të rëkëm të shkruar, a që fishë për të pësuar se si të shkruajnë, pra, e kemi të ngjyrosur në Kur'an. Nuk e gjejmë kështu siç kam bërë bosh. Nuk e gjejmë kështu. Ne japim për shkrim dorës se nuk do të bëjmë piktura kur shkruajmë. Hecim drejt.
Pra, do t'i marrim të dyja format për shkruar, në qoftë se do shkruajmë për shembull në një fjalë me B, po e marrim si që tani, E, D, B, A, D. Ne mund ta bëjmë edhe në të shkurtër këtë. Ja. Pra thjesht për të kuptuar, janë të shembuj. Unë do t'i fshij këto, se do të marrim shembuj të tjerë më pas, do të fshijmë të gjitha ato që kemi marrë më parë, por thjesht për të kuptuar se si shkruhet. Pra shumë rëndësishme në mënyrën e shkruajtjes e them herë pas here. Shkruajmë të shkronja e katërt për sot, ka të njëjtën formë. Me shkronjën, çfarë ishte kjo? Tërheqje. Ain, ain, a, a, e ajo, a ejo, ain, a, ain. Kërim të shkronja e katërt për sot në shkronja. Ohojn, pak ke vështirë ti. Nuk them se është e lehtë, do të shkronjash më të vështira që mund të hasim gjatë lezimit të kurat, pra vetëm këto të dyja, shkronja ain dhe shkronja ohojn. G e gërvishtur. Se shkronja h, po nuk është në fyt, pak më lartë në goj. H, ohojn, h, ohojn, ka të njëjtën në formë. Thjesht, dalon nga pika. Do ta shkruajmë me g, ne themi g. Gajn, po nuk është këtë gajn. Se nuk na ndem bu, po nuk është e barabart me shkronjën g në shqip. Edhe kjo ton, çfarë? Yll, se të trash, g. Gajn, nuk themi gajn, që themi për shkronjën ajn, ajn, të themi gajn. Tjetë ka të shkronjën të trasha. Tor, vo, Gajn. Gajn jo. Se ka pasë nga nëzënëse që përë përpara nga nuk e shqiptonin, i fu që një gëhë, ma bëni gajn, ose grajn jo. Gajn, gë e gërvishtur, si hë e gërvishtur. Gajn, gërëbe. E sa bukur dhe në shqiptim në të mi, garabe. Gërëbe. E cim një, fillim të fjallës. Njësoj si ajmi në të shkruar. Thjesht, dalon nga pika. Edhe në mes. Opa. Do përdorim dhe atë gjyrosin për të daluar, që edhe kjo vjen e tilë, pra njësoj. Besoj edhe kamera ka fiksuar tash në të forma që li shkoj pak më të vogla, të që atë për arsye të vëndit janë dy shkronja bashk, por edhe ju tash me keni fiksuar dorën, se si shkruhet kjo shkronjë e qartë. Pra çfarë ishte kjo shkronja? Çfarë tham? G e gërvishtur, gojn, g, g, gojn. E keni të qartë? E ti që është pak e vështirë, por nësë ju punonin me kujdes dhe e rëmullakos një gojën, e gërdishti në pjesën e fytit, që e dhele dhe, g, g, gojn, e qartë? Di që e pas e rëdhidion, që e ta kuptosh me qartë dhe shqiptimit, dhe di me shkronjën e fundin, e ju më pritëm sot 20 shkronja, sa shpejt ezën me alfabetin e 5 nga 5, shkronja shumë e lehtë, shkronja, fe, shkronja fe ka të lloj forme, ka për pak mbi vizën, bëhet si një rrumbullake, shkëm deri te viza, e shkëm sa një rrisë e shtirë, e mbyllim, i vendosim një pikë, e kjo koka, e ka kjo formë, shqitohet, fe, baras me thënë e shqirë, pra, kujtes me shkënjën hajnë, është posh, pra dhe i dhash të të njërosur atë e shkronjave, për të daluar së në njëherë në mes vinë afërsisht të njëjta. Shkënja e fejë gjithmonë vjen e pambushur, të dyja vinë të mbushura në të shkruar në lezimin e Kuranit apo në libra. Kalem me shkënja e fejë në mes të fjallë, në fillim të fjallës? Si në fillim, si në tek, ja. Vetëm të vishti pak në shkurë të përse nuk është të njëtë.
e qartë. Ecim me shkonjën në mes të fjalës, bishti para, e ngrejmë e tërheqim. Kjo është ndryshimi. Formë tre këndëshi, e mbushur, afërsisht rumullake e pambushur, shumë në gjashme. Në i fiksoj dhe këmbra, kamra të dyja gërmat, pra ja, vetëm e pambushur the, e mbushur rëj. Në fund të fjalës është si në fillim, pra të tek, vetëm se është e mbushur. Se do t'ju në shkënja para. E qartë? Ti përsërisim edhe një shkënja të shqiptojmë së bashku? Por e më shkronja të përsof? To Vo Ain Rojn Fe I keni të qartë? Pra, kemi 5 shkronja e të përsof. I fiksojmë edhe një herë të gjitha shkronjat me kamerën tonë për t'i parë si janë format të tyre, ndërkohë të marim edhe disa shënguj për parë lidhjen e shikronjave. Dhe jo me kujdes. Shkojmë së bashku. Lidhim shikronjën, ajmë në fillim të fjallës, e, plus, marim vane mes të fjallës, dhe fe në fund të fjallës. Jo, shqiptoj edhe njerë, nuk kanë ndonjë specifik të veçantë. Thjesht i marrën për kuptuar lidhje, sa për të mësuar se si finë fjallët. Shkojnë me fjallë dhe ju më pas, ata që përpiqen të mësojnë më pas arabisht, do t'i mësojnë edhe format të tyre. Pra mund të shkëputa dorën për t'a vendosur bishtin e shkojnës. Pse? Se të dojë që drejt me fjallën pasaj plotsojnë. Qëfar kemi marrë? Ajin, vendosim pika në ko, vendosim dhe shkonjën dhe pika në saj. Pra, ajin, vo, fe. Parëm një tjetër, ku përdorim ajin në, ose gëjnë në mes të fjallës. Marim, marim të sotmet, si në forta. To, dhe fillim të fjallës, gë, Be Marim të tërë Shin Darëm dhe ato që kemi mësuar Se kemi sa të duha shkronja të ashtë në Pikat Barnas Ma që më lidhjen To Ho Be Shin Qëfar të ishëm To Go, be, shin. Pra e kuptoni sa rëndësishme është pika e shkronjës për ta kuptuar nga të tjerat? Nëse ne hapëm pikat, në dalë një shkronjë, nëse ja heqim pika në hajrit, në dalë shkronjë ajnë. Nëse ja heqim pika të shkronjës shin, në dalë shkronjë sin. Kujdes! Pra edhe njëherë, shumë rëndësishme vendosja pikave të shkronjëve për t'i mësuar ato. Shpresoj të punoni edhe në shpirt tuaj, kemi mbritur edhe sot në fund të orës së mësimit të shkronjave të alfabetit arab. Pra morëm 5 shkronja, shkronja të forta ishën to, dho, të trashë në fat, të fort ishën shkronja ajn, ojn e trash dhe fe e let. Të ta mbyllim këtu, duke shpresuar që t'ju kemi ndihmuar sa të pak dhe të dhja bërë pletë mësimin e Kuranit Kërim, ju përshëndes të gjithë, ju përshëndet e në kur të Islamit, Për të në isha lakimin tonë të radhës, përshëndes me Esselamu Aleikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja dhe mëshira e Zotit, qoftë të mbi ju, mërë të kofshëm.